gjëra që flasim këtu në studio. Me energji pozitive dhe me të qeshura ka nisë biseda jone, dhe pse tash më kthehet në një bisedë live. Jemi me Ermir Mamaqin, një konsulent biznesi. Ermir, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Si e? Si nisi kjo e premte? Nisi me ty, sa dola nga shtëpia, çova i mesazh, edhe nisi bukur. Ermir, Viola kishte përgatit një pyetje, që në fakt edhe unë doja ta bëja. Okay. Pra, ju jeni bashkë edhe Ermali, keni një frym tashmë të disiplinës, e di që në këtë periudhë Ermali ka shkuar, bën regjistrime, që të qenë katërt mëngjesit, punon fort. Si nis dita jote? Përgjithsisht unë jam njëri i mëngjesit. Okay. Më pëlqen më shumë mëngjesi dhe kam atë kreativitetin tim. Mund ta konfirmojmë që njerëzit e suksesshëm zgjohen herë. Jo do mos dëshmërisht, artistët që janë njerëz suksesshëm funksionojnë rëndësish, po në biznes. Përgjithsisht të biznesit po, përgjithsisht biznesit po. Marrim atë pjesën ajkën më të mirë. Unë personalisht më pëlqen janë këto early bird që kreativitetin tim, organizimin tim e kam qenë gjesë, edhe i shoh gjërat më kthjellët. Pastaj kur vjen ajo ora 8, aty fillon zhurmë më madhe. Edhe fillojnë gjithë gjërat. Okej, okej. Ermir, shef na ngel Ermal. Eri. Më komode. Na thuaj pak për ti je konsulent biznesi. Si ka ardhur ky profesion? Na trego pak për veten tënde. Po, pyetje shumë e bukur. Në disa intervista kam thënë, mirë po, dua ta rithekstoj edhe një herë. Koncepti im i biznesit, i konsulentit biznesi, nisi nga një trajnim në Austri, unë i kam pas të merë trajnimet, u vëtë një, gjështë të gjithjerin që vetëm fletë aty edhe ti. Përse unë vetë kam baruar për ekonomik, po trajnimet e biznesit i kam pas shumë frikë ajo pjesa e vëmëndjes. Ku shkova atje, vura re që ai trajneri ishte shumë karizmatik. Pra nuk ishte shumë problemi me trajnime, por me trajnerët. Me personin që e thotë ato, exakt. Edhe ishte i showman, ishte shumë të bënte shumë për vete dhe mu duke sigurisht e stand-up comedy, jo trajnim biznesi. A ty pasaj thash, okej, atë e më morën me zorë, më morën i më vla, hajdës. Dhe aty pasaj zdo gjë ndryshoj dhe kuptova që është e vërtet ajo shpreha që ti më shumë mëson edhe më shumë fiton. Gjdoj, neve jemi në luft me kohën, dhe më dhenë, koha nuk kthehet, leket, humbin, i merë, i fiton, i humë prapë, prapë i fiton. E kemi vetë i të humbur me kohën. Kurse me kohën, kur. Ti tashme e vetë në rolin e një konsulenti, prapë fillimi shkove në një trajnim, tashme e vetë një njeri që këshilon të tjeret se si duhet menagjojnë më mirë vetën e tyre, ma merë mëndja edhe pastaj edhe biznesin e tyre. Po, dhe bëtë biznesi ime shumë i thjesht. Unë mere me fitusit, që ti bëjt qikë më të shpejt fitus, pra ti kursej kohën, edhe ti rrisë më shumë shkallën e fitores, nuk mere me humësit që ti kthej fitus. Nuk është ajo përshë. Si ta kuptojmë? Po, exakt, okej. Një konsulent biznes, një biznesmen shumë i sukseshëm, që këtu kanë Shqipëri shumë, kërkojnë disa metoda, disa mënyra që ai atë punë që bën, ta bëj më shpejt. Atë punë që bën, ta bëj, të fitoj më shumë. Atë punë që bën. Oke, s'na paska klientë, mjekë. S'na paska neve. Mjekë ishë. Ti ke i biznes shumë të mirë, me atë i gjisin e syve, ka pas shumë kërkesa. Jo, jo, mirë, po shkojnë shumë mirë, si për marës i ri në... Startupi pasaj është gjithjetë. Startupi është gërgja gjithmonë më fitim përërë, sepse të këpjesë e startupit njëzit du rrisi, edhe duhen gjëra të reja. Një në 10 startupe në Shqipëri eri arrinë vërtet t'ja dalë, nëndë dështojnë. Shifra vërtet pesimiste. Kjo është në gjithë botën, dhe me të në kujdes për startupet, dhe se kujdes kur hapë një biznes të rrisë, sepse në 5 vitet e para, të në tonë, dhe vëdhe statistikat janë që 96, 97% i bizneseve falimentojnë me sukses. Cila është arsyeja? Pse dështojnë bizneset? Janë shumë. Janë shumë, se edhe mjesë të ashtë. Po i tja që këshila ime për startupet është që shumë njerë, dhe vëtëm vazhdojni, kush do të hapi biznes, ta provoj, po personalisht me ndoj që në atë biznes që ti je, në atë pun që ti je si i punësuar, bëhu më i madhi në shkallën e hierarkisë, bëhu drejtori më i madhë që biznesi ta ofronë si mundësi, sepse qëllimin biznesit është të promovoj jo trish, dhe pasaj e vendosë, mund të hapësh apo jo, po mund se hapë pa u bërgati. Është një përqasje që thotë që
nëse do të ngrësh dikë që nuk do të ngrihet, maksimumi që mund të ndodhë është që ai tjetri të ul ty. Mund të ngresh gjithmonë dikë që ka dëshirë. I mbyturit të mbyt. I mbyturit të mbyt, shqip që fare. Si funksionon praktikisht për ta kuptuar edhe publiku? Si e përmirësoni një njeri që është fitues, pra praktikisht më nxjerr 10 lek, duke më kursyer kokë, kam përshtypjen të nxjerr 15 lek. Kjo është ideja, po. Në një kohë më të shkurtë ti të ka. Si e bëni këtë gjë? Si mund ta bëjmë praktikisht këtë gjë? Pikë së pari është shembulli që jap gjithmonë krahasimisht me punën time është puna e doktorit. Do të thotë kur ti shkon, doktori gjëja para që të bën është bën analizat, check-upin e zemrës, gjakut etj. E thotë, në bazë të këtyre treguesve, ti ke nevojë për 1 2 3 5 gjëra. Një ditë që bëj edhe unë. Në analizën që un kam në formularin e check-upit të bizneseve, un kontrolloj strukturën e bizneseve, kontrolloj janë një serë pyetësoresh të thjeshta. Që un shikoj biznesin se ku ka mundësi për përmirësim, ku ka mundësi për ne vi themi scale. Scale është një koncept. Ai bën një analizë bizneseve. Po, check-up biznesit. Check-up. Dhe shof ku ka mundësi për përmirësim edhe ku ka mundësi për zhvillim. Pastaj, mbasi bëhet kjo, pastaj themi që shiko, nga këto 10 gjërat, 20 gjërat që biznesi ka, po themi mundësi për përmirësim, cilat janë 2-3 që po të bëjmë njërën, biznesi kalon në një shkallë tjetër. Se scale është termi anglisht që është për shkallëzim. Ka probleme besueshmërie, Eri? Tipit në shqiptarët e kemi dhe qik vështirë me tregu bilancët dhe financët e njëri tjetëri. E ke ndjerë këtë gjë në kulturën shqiptare? Jo, janë gjithë open mind, janë të hapur se nise edhe kjo pjesa e... Kanë interesin e tyre duan të rritet biznesi, besoj. Po, pjesa e konfidencialitetit të dënave, neve bëjmë një kontratë për para me biznesin, që timi, po themi fair, po jo, dhe më thënë, nuk e di, janë shumë dashamirës, ndaj me e ndaj. Po, supozojmë se unë jam një ere që duat të hap një biznes, duat të marë për si për një hap të tjilë. Cila është pyetja e parë që duhet i bëj vetës? Pse po e hap? Ok. E dyta? Se ka shumë që bijen që në të parën, thot, duat të hap një biznes. Pra nëse nuk kam një përgjigje të pyetjes pse, nuk kam pse ndërmarrë të hap se si jam gati. Jo, ideja që ka arsye të gabuara për hap biznesi, për shumë nuk shkohet në punë për ditë. Ok. Kur ke biznesin tatë, punon më pak. Edhe për natë. Kur e ke tëndin, në shkosh edhe për ditë edhe për natë. Ose së duat kemë, zakonisht shkaqet ja nuk duat kemë njërin si për kokës, aman je vetë zotë vetë shkopë. Këto janë përgjithsisht arsyet sepse hapet një biznes Shqipëri. Cilat janë gabimet që bëjnë përgjithsisht, se këtu flasim parimë, nuk po të, se janë me lekë këto që thua ti. Tiko, leku qështje vlerësimi, kur ti e vlerëson të qka e paguan. Unë të vlerësoj shumë, po s'kam. Të kuptoj. Jam start-up i ri. Unë jam i mirë prirë, jam i privilegjuar që të bëjmë bashkë. Okej. Cilat janë gabimet e zakonshme që bëjnë njerëzit dhe rezulton në menaxhim të keq të biznesit të tyre ose të vetes të tyre? Po, përgjithsisht, unë kam atë shprehjen që anglisht është leaving money on the table. Dhe përse në ti le ca lek në tavolin. Okay. Përgjithsisht, unë jam konsulent biznesi vetëm të departamenti shqitjeve. Okay. Vetëm e shqitjeve dhe është diçka që jam specifik. Nuk jam për çdo gjë të botës ose nuk mund t'i shërbej dot gjithë njerëzve të botës. Kur flasim për shitjet, ne flasim për metoda të thjeshta, të cilat teknika shumë të thjeshta që nuk ka nevojë për kosto marketingu të rritura, pra duhet bëjun reklama më shumë që tri shitjet, duhet bëjun më shumë ekspozim, por me këto kosto që ke, me këto budget që ke, me këtë staf që ke, se njerëzit ankohen nga stafi, ankohen nga klientët, ankohen nga, jo po, në Shqipëri nuk bëhet, jo po zba, në këtë qytetin tim është i vogël. Kemi një problem për çdo zgjidhjene, ne kemi problem për çdo zgjidhjene. Këtu ku je, unë bëj një këshu, bëj një basë në tojnë sa, edhe them, shiko, ne vetë do punojmë bashkë, minimumi, kur flasim për gjërat më dha që mund të rrisim shitjet për 10%, 20%, nuk mund t'i bësh dot brenda natës, të dhash unë atë gjën edhe ti e bëre. Do të thotë ne do punojmë mbas 3 muaj, minimumi. Dhe në mbas 3 muajve neve do vendosim atë mënyrën e raportimit ose të matjes së performancës. Dhe pastaj je ti që vendos nëse kjo që po bëjmë bashk është një gjë që po të ndihmon apo po të pengon. Po sa përqind kushton mua nëse ti si konsulent më ngresh shitjet 10 ose 20%, sa përqind ti hap ty?
Kjo është në varësi të diskutimit, përgjithsisht njerëzit mendojnë që 25. Jam i shtrejt. No, jo, unë jam i shtrejt. Gjithmonë no, më pak se çfitoj, ëh, se ajo që premtoi. Po, shkrivor për shtypje që je i shtrejt. Po, pra, do të thënë, gjithë çështja është që në aspektin e të shtrejtës unë jam shumë i lirë, sepse ajo që ti fiton është vlera asaj që merr. Shumë herë më marr, unë nxjerr lekë timi. Kam edhe një video, kam bërë një video për këtë rregullin e artit që neve kemi, që nëse sa unë t'jap ty 5000 lekë vjetra. Ti mi jep mua 5000 lekë të vjetra, pra bëjmë biznes në vetë bashkë. Një dikush që na shef thot, po këto çan këto bëdë lekë, po bëjmë vetë. Aman, nëse unë t'jap ty 10000 lekë të vjetra. Okej. Edhe ti mua mi jep vetëm 1000 lekë të vjetër. Atëherë ti thu, oh, ja vlej ka biznesi. Më e prap edhe t'jap. Po. Koncepti është shumë i thjeshtë, që unë t'jap shumë më tepër se sa ti paguan. Edhe këtë nuk e them unë, sepse unë e kam shumë thjesht matë nga që janë shitjet. Ti ishte një gjë tjetër që se mat do të ça të bëjmë, si ta bëjmë, si ta masim. Unë shitjet janë shumë thjeshta. Edhe në këtë koncept unë them që ti ke për të fituar më shumë se sa paguan, sepse numrat e tregojnë. Do na japësh ndonjë informacion këtu falas, kush është ndonjë sekret tek shitjet? Do të thënë, sidomos në shitje drejt për drejt me një klient. Për shembull, si mund të ta shesun këtë? Po, shiko, ajo është si ajo teknike, se u ka fen. Shiko, ajo është si gjë teknike, po mund të jap një rast nga klientët e mi. Okej. Klientët e mi harxhonin shumë lek në reklama. Një nga ata për shembull bëri një kështu, mori pjesë në një panajir. Edhe unë i kam qef panajiret, shoh njerëz biznesi, shoh shumë biznese që ngrihen. Edhe bëj një provë dhe i them këtë. Higi tek 10 miqtë e mi, tek klientët e mi, edhe jap numrin e telefonit. E them, kam nevojë për shërbimin tënd. Të lutem, më merrni telefonin, ja ku është. Jo, t'japim kartë vizitën. I thash, po të më japësh ti kartë vizitën, unë do të të marrë telefon të i zënë edhe nuk kam. Unë po t'a japë numrin. Tim, urdo të lutem, më merë, dua të blej. Sa me ndonë ti që më morën? Sa veta më morën të nesërme, që unë i lash numrin? Asnjëri? Këtë përgjigje sakt. Yes! Edhe këtu të rëzit, të shofësh kostan që pana iri ka, me shpenzime, me reklamat, në me gjëra, ti s'ke kyçin, procesin. Në thoshti që... Përqasje gabuar, po. Është sistemi i gabuar, pse sepse ai është neve i themi të vetëm në lidhja e departamentit me departamentin. Ai thoshte un kam për të vetëm ato kartë vizita, me marr numër telefoni ku ti qen. Çfarë kam? Po mirë, po si bëhet se ti je në botën e biznesit? Si bëhet se unë e përjetoj shumë vet. Nuk të kthejnë përgjigje, ta lën sin ose ansin, të kthejnë pas një jave. Si mund ta menaxhosh të komunikimin me njerëzit? Shumë e vështirë. Është shumë e thjeshtë. Sepse fakti që nuk të kthejnë përgjigje, nuk të ngrenë telefonin, ka pafund gjëra. Problemi jot. Është sepse ti shkon te klienti. Për shembull, nëse do më marrë dikush në telefon tani, unë nuk i flas dot se jam me ty. Po. Mbase koha është e gabuar. Mbase mund të jetë kanali i komunikimit i gabuar. Shumë biznese e kanë të orientuar biznesin e tyre vetëm në një kanal komunikimi. Vetëm telefonat, ose vetëm një Instagram, bëj reklama aty, bëj gjerë. Po nuk është kaq, do të thënë është çik më i gjerë. Në një nga bizneset që unë po punoj është që po zgjerojmë kanalet e komunikimit dhe vumë re që një kanal komunikimi që ishte me telefon, me calling, nuk funksiononte. Ama një kanal tjetër komunikimi funksiononte jashtëzakonisht shumë mirë dhe neve morëm po të njëjtat numra telefoni, pra përdorëm të njëjtën database, po në mënyra të tjera. Okej. Okay. Gjela do të thoshë? Në fakt dua të ndalim tek një tjetër pjesë që unë e konsideroj mjaft e rëndësishme. Sa e rëndësishme është të kesh një model në momentin që do të fillosh të hapësh një supermarje që patjetër çdo kush kërkon suksesin në të tilla raste. Personalisht jam 100% pro kësaj që ti thua, sepse sot, sidomos në botën e marketingut apo të biznesit, originaliteti është i rrezikshëm. Qose nuk e ka bërë dikush ose nuk e ka dikush, është shumë i rrezikshëm. Ti je. Sot ti je të bësh një biznes të suksesshëm apo të bësh një suksesshëm shumë e thjeshtë, pse? Sepse rrota shpik. Atë që ti po bën patjetër dikush në 8 miliard banorë e ka bërë. Kështu që më mirë merr atë dhe neve i themi për ekonomi shkallë, pra përfiton kohën.
Pra, nëse Rudi ka atë eksperiencë dikujt më parë. E përpara, nëse Rudi ka atë shumë të mirë biznesin e vet në Japoni apo në Itali apo në Europë, janë sa që thonë, e pse biznesi im funksionon ndryshe. Po, pikërisht prandaj hyn konsulenca biznesit që un ta adaptoj në stilin tënd edhe në atë tënd. Ti shumë mirë fiton edhe nuk ke nevojë me ngrit nga zero, sepse ai ka harxhuar 1 milion euro që e ka bërë gjën, që ka humbur, që ka prishur edhe këtë 1 milion euro që ai ka bërë ti mund ta fitosh vetëm duke përfituar nga eksperjenca e tij. Pra mirë, për ta bërë shumë thjesht, un kam un nxjerr 10 lek, vi tek ty, ti më thua do nxjerrim 12 lek ose 13 lek, do më japësh mua 1 lek. Kështu është paka shumë ide e konsulencës apo jo? Shiko, konsulenca ka dy opsione. Domethënë, opsioni i parë është kjo pjesa e partneritetit. A, është e partneriteti pra. Ne bëjmë partneritet. Domethënë, ne punojmë bashkë. Mbi këtë mbi këtë shifër që ti ke pas nxjerr, domethënë mbi këtë mbajmë ndajmë përqindjen e asaj që është. Mbi këtë gjë un marr fin time. Okej. Edhe kjo është diçka që është po themi, le të themi për disa biznese fair. Për disa tjera është që paguajnë këstin e parë, pra paguajnë fin, dhe pastaj në momentin që ata paguajnë, fitojnë shumë më tepër se sa me përqindje. Rritet fia? Fia. Jo, jo, fia nuk rritet. Jo, jo, është standarde. Do të thonë janë tre paketa ndryshme, po gjithë çështja është çat bën ty më mirë. Po që do vita mendoj unë këtë muhabet. Jo, në fakt partneriteti nuk e ka hum. Absolutisht. Do doja shumë të dija se si funksionon konkretisht hap pas hapi një konsulencë për biznesin. Ëh, të detajuar. Do të thënë, kjo punë check-upit mbase nuk ishte shembulli i saktë. Për shembull, ja ti hap rastin e një biznesi. Okej. Neve bëm kontrollin e biznesit, edhe vëmë re cilët ishin personat që shisnin, cilët ishin personat që realizonin shitjen, pra produktin. Okej. Okay. Ishte një produkt që shiste, dhe normalisht në produkt ka ajo që quhet logjistika, blen, edhe produkti është ai shitësi ai që merret me klientin. Tani, në këtë kompani, ta lejmë këtë që tjetë i qikë me dukshme, me prekshme, atëherë, kemi këtë filxhanin, edhe Rudi është shitësi. Okej? Okay? Më falë, Viola është shitësi. Okej, okay. Unë jam blerës. Rudi është ai personi i cili këtë filxhan e merr nga furnitori edhe e sjell në dyqan, nga dyqani e çon në te klienti. Okej. Okay. Pra, në termin kështu është logjistika. Okej? Okay? Okej. Okay. Tani, unë dua të mas punën e Rudit apo të Violës? Po të bëj një pyetje. Çfarë jeti? Unë jam shitse. Okej. Okay. Unë çfarë punë do mas, të Rudit apo të Violës? Punën time. Të Violës, pa tjetër. Sigurisht. Atëhere, unë analizoj punën e Violës, si që ishte rasti këti biznesit, edhe vurare që Viola bënd të ca gjera që dhe t'i bënd të Rudi, Rudi bënd të ca gjera që... A, ndarje të tyrave. Ndarje të tyrave, por... Shqipërisht problem kjo. Varet nga modeli biznesi që ndjek. Ka shumë biznesi që janë të konsoliduara, ka shumë që jo. Dhe qa bënd, tani pronari, le të themi shefi, e ka të pamundur ta kuptoj nëse Viola e bën mirë apo jo punën, sepse Viola nuk ka një metër mace. Njësi mace. Njësi mace. Edhe çfarë bëm neve? Bëm vetëm një gjë, ndërtuam njësi mace, po ulëm bashkë me Violën, bashkë me Rudin, ulëm të tren tavolin, bashkë me pronarin. Pra e dinin dhe shit si cila ishte njësia mace. Eksakt. Okay, dhe unë nëpërmjet sistemit coaching gjeta këtë pjesën që ata vetë dolën në konkluzion. Sepse kjo është qëllimi im, që të bëj pyetjet e zgjuara në mënyrë që ata të dalin vetë në konkluzion. Ran dakord, than po patjetër, ishte në trajt eksperimentale, sepse asnjëherë nuk duaj që të imponoj tek stafi një gjë, hey, mylle gojën ti se e di unë. Jo, no, bijem dakord bashk. Vetëm me këtë teknik që bëm një metër neve, u rritën shitjet brenda muajit, vetëm si sedra e Violës, e mas Violës morëm edhe një Viola tjetër, një shitse tjetër. Edhe pasaj thamë neve, po pse e Viola shet, kjo nuk shet, qa të pengon ty, etjere, dhe kuptuam që vetëm nga matja e punës, rezultati u ndryshua. Do të thoshte pse këtë se di, këtë e dim neve, ka që e thjesht është, ka dhe shumë më të thjeshta se kjo, thjesht çështja e fokusit ose çështja e ndarjes, shiko, pronari, shumë shpesh Violën, shitësin e bën pronari. Në kompanitë e vogla dhe të mesme që unë kam target group, pronari është shitësi më i mirë në kompani. Pronari është ai që shet më shumë. Një kontratë pronarit, një shitje pronarit, barazi me 6 muaj punë të Violës edhe të 6 të Viola. Pse? Sepse pronari është ai që ka njohjet e dhura, ka dillet e dhura. Atëherë neve bëm diçka që
me këtë pronarin, që bëm diskutim, vendosëm edhe thamë, shiko, ku do shkojmë pas 3 muajsh, vendosëm ca piketa, vendosëm një që quhet kategorizim klientit, sepse normalisht biznesi nuk mund të shërbejë të gjithë botës. Biznesi duhet të jetë shumë i specializuar. Duhet të ketë një target. Duhet të ketë një target caktuar. E shiko, un jam me rrugë. Shumë e vështirë ta përcaktosh kush është targeti shpesh. Qofse si e specializuar, që ke vështirë ta përcaktosh. Është deri diku është e vështirë, por me një person që ka bërë shkollën për këtë punë, specializuar për këtë punë. Edhe unë ekonomika më bër, po për shembull në startupin tim e kisha të vështirë të përcaktoja, sidomos për një biznes të ri që nuk ishte ndodhur në Shqipëri, të përcaktoja kush është klientela ime. Çiko, trajnimet ose ajo pjesa e shkollës është një gjë që ti e backgroundi, po trajnimi është ai që ti e pa të. A ke vënë re? Eri që blesë kishim diskutim jo më larg se diem. Ke vënë re që për sipërmarrësit e rinj shqiptar. Jo vetëm ata që arrin të shkojnë deri tek sipërmarrja, por edhe ata që e mendojnë që të bëjnë sipërmarrës. Dhe ka plot dhe biles ata që e mendojnë më gjatë dhe që janë më analitik, ata përgjithsisht nuk e marrin hapin për të nisë një sipërmarrje. A ke ndjerë se prindrit shqiptar janë gjithmonë të trembur për të shtyrë mos, po në qofse gabon, po në qofse dështon, po në qofse humbet, po në qofse mbyllet, po në qofse secën. Gjithmonë e nisim me mendimet negative, jemi të ndikuar nga kjo. Po, pyetja është që e kanë fajin prindrit. Pyetja është kultur, kulturalisht e ti. Qiko, kultura është një gjithë botën. Do me thënë, unë e kisha këtë mentalitet deri për para se të unija me trajnimet. Edhe për para se të futesha në atë që quhet, është një pishin globale, botërore. Cila është kjo pishin globale? Online. Do me thënë, ti futesh online edhe ti ishe, e i shiko. Ky nga Japonia, pas ka të njëtin halë si puna ime. Nga Shqipëria. Ky nga Afrika, nga Ghana, ka të njëtin. Dhe që ndodhë? Ndodhë që, kur ti ke një ide, gjeja parë është faza jo, që do të të kundështojnë. Sepse për 2500 arsye, njerëzit mendojnë ashtu siç mendojnë. Në ti mos pritesh që të mendojnë gjithë si Rudi. Rudi është gjeniu, është talenti, bëri atë irisin e syrit me foto, dhe bëri diçka që të tjerët... Të janë gjitha të vërteta që po thua? Jo, të tjerët nuk e panë këtë. Neve mund të ishim bashkë tek i njëti panajir, që ti pe këtë gjën e more ta bëri klik edhe sallën Shqipëri, kurse mund të së mboni fare për shtypi. Ta shi, pse më gjykoti mu që pse së menozi mu, po nuk më e si ty. Dhe përgjithsisht, kush ka qenë një sukses shumë, se kush ka bërë një biznes, gjeja parë që është pjesa e konfrontimit. Edhe unë i them shumë një që të kundështojnë prindrit, kundështojnë gjithë, sepse kjo është fasë ti po kupton që ti jenë luft me idenë që të mbrosh idenë të ndë, të bindesh të tjerë. Zakonisht e humbin këtë luftën. Jo, kushta. Jo, jo, po të insistosh e fiton. Është parimi që sa i fort je ti. Shumë, po të shofësh, nise se Amazonin basi ju duket largë dhe duket që, Jeff Bezos, ose të gjithë. Atë po diskutojnë, në një garaj e ka nisë. Po vetëm që ka shku metri garajit shumë shtrejnë tani s'po blinë në garaj. Akur të dakor, po pjesa kundështimit është i mos u habitë në qëse të kundështojnë, sepse është biznes, është kjo është puna. Absolutisht, absolutisht. Nuk a i nuk e shikon si ty, të ankohen pronarët e biznesit, të të pëse stafi nuk e shikon punën si puna ime. Pëse staf? Po sepse, jo, është profili. Dhe nuk është kultivuar kultura e duhur që stafi ta doj punën ashtu si çdo ta donë të pronarë. Kemi kulturë punën e shqiptarët, Eri, që për ta mbyllur... Po, kemi shumë kulturë, po. Se ankohen shumë s'kemi kulturë punën. Po, kultura vjen nga koka. Do më të gjithmonë pronari zgjedh stafin si mas vetë e zvetë. Po, s'ka staf, do thonin shumë dhe këtu do bia dhe unë dakor, s'ka njerëz. Po, gjejthuaj. Po, mbase, këto të tjerë që kanë diçka që e bëjnë dhe ti se bën, ka diçka gjithmonë vetë. Pra ti ke diçka gjithmonë për ta thënë. Jo, i kam gati se kanë hallë të vërtetshme. Dhe gjithë çështja është që gjithmonë ankohen kur më thon për shembull pronarët se s'kam stafi im është i keq. Çfarë u thua ti? Po të tjerët që kanë? I them këtë gjë që nëse stafi jot i është i keq, ti do të thënë po drejton këtë staf, edhe hajde të diskutojmë bashkë për këtë staf. Nëse doni staf tjetër mbas se si e ti. Okay. Jepa të tjetrin. Jemi fatkeqësisht shkoa kufizuar, është fituar tjetër për të ardhur. Unë personalisht do ta konsideroj mirë këtë muhabetin e shtimit të shitjeve. Partneritetit, absolutisht. Jemi mirë pritur. Juve ku ju gjejmë? Instagram, online, Ermir Mamaqi, mund të klikoni dhe mund të gjithë ju që jeni të interesuar, të falenderojmë shumë që ishe këtu. Të faleminderit Ermir, ishte një bisedë që unë realisht e dëgjova me shumë vëmendje. Atë Filxhanin se shitëm në fakt. Po. Ata shesun Filxhanin, ata shesun e shpejt. Po, të lutem. Ata shes. Hajde. Për 100.000 lekë të ta shes ty. 100.000 lekë. Okej.
Viola, vëjmë bast, ti se dik të gjë, vëjmë bast që unë ja shes për 100.000 lek filxanin? Mendoj që nuk mundesh. Nuk munden, 500.000 lek basteve. Ok. Ok, ja, bë. Ti jap 200.000 lek, a e blen për 100.000 lek? Po, a e blen. Ok, ja ku është shqit, pra.